njerëzit atje kanë probleme jetike, jetësore, të cilat nuk zgjidhen me ndarjen, me ndarjen e kalas me ranën. Nuk zgjidhen duke luftuar qytetari bashkë qytetarin e vetë. Nuk zgjidhen duke pretenduar të bëjnë politikë globale, po zgjidhen duke qenë bashkë, duke ndjekur, duke bashkëpunuar me Shqipërinë, duke bashkëpunuar me Kosovën, duke bashkëpunuar me Tuzin. Duke bashkëpunuar me Tuzin ishte spektakolar për shkak të bashkimit. Eksakt, duke bashkëpunuar me Perëndimin. Tani zoti Niman Begu e edhe për këtë që qeverinë që ka ardhur për problemet që mund të krijohen, ë? Përveç që tradhton firmën e vet që në koalicion, e koalicion ka firmën e partisë tij, ë në fakt, shpreh, si thua, konsideron si fajtor qeverinë paraardhëse. Qeveria paraardhëse është një qeveri e cila në vlerësimin e Shqipërisë zyrtare, në vlerësimin e tre çerekut të forcave politike, edhe të Berishës, edhe të Metës, së gjithë jetë, është një qeveri e cila ka arritur në shumë në emancipimin e popullit shqiptar madhzi. Për shembull, lejimin e flamurit. Deri në vitin 2017, flamuri shqiptar nuk mbaje. Asemblimeni i New Yorkut Mark Jones është arrestuar nga qeverisja e zotit Gjukanovic se kishte flamurin në fushatën e Tuzit, flamurin shqiptar. Po unë madhzi kam parë gjithmonë flamurin shqiptar. Pra është legalizu flamuri. Zotri Nazar, ku ju lutem. Ata mbaroj tani. Ata mbaroj tani. Am the vet tani që s'do të ndërprisë. Jo, për flamur nuk mund qeveria e përparshme. Unë isha cila qeveri? Kuvendit, cila qeveri? Iniciativa e koalicionit. Kush e ka arrestuar asemblimenin Mark Gjonaj? Cila qeverisje? Kur aprovuar ligji për simbole koptare në vitin 2000. A e mbani tani lirshëm flamurin shqip apo se mbani? 2019. A e mbani se mbani? Lutem. A e mbani se mbani? Pra sa ishit ju lufta juaj e brendshme si dekori qeverisjes Gjukanovicit që është heroi popullit vet, nuk i ka mundësuar shqiptarëve të avancojnë. Sot keni mbajtjen e flamurit, keni më shumë financime për Ulqinin, më shumë për Tuzin, keni ndërtimin e urës në terma konkret, dhe ju jeni, e mbyll me këtë se më ndërhyre, ti je, po drejtoj me ti për shkak miqësisë, kontributor për shkak se kështu e ke lexuar, kështu e ke lexuar dhe në Marko, se dëgjova tani që flet për jo Ballkani hapur atë, ç'të duhet me marrë me Ballkanin e hapur në terma global, kur ajo Mali zi është në Ballkanin e hapur më shumë se Shqipëria. Kosova, nëse do ta dish, është më shumë se Shqipëria. Përmendëm marrëveshjen për Kishën. A e diti që Kosova me planin Atisari, me kushtetutën e vet, i ka dhënë Kishës serbe me qendër Beograd më shumë ingerenca se sa që ka dhënë Mali zi me një kontratë e cila është e tejkalueshme me një ligj zakonshëm, është e tejkalueshme me kushtetutë. Pra gjithë llafologjia e madhe fshehet një vërtetë që është ju keni patur obsesion për një kryeministër i cili ka dhënë më shumë fonde Ulqinit, i cili bashkoi Partitë Shqiptare atje, i cili normalizoi marrëdhënien me Shqipërinë, i cili firmosi 13 marrëdhënie me Shqipërinë, normalizoi marrëdhënien me Kosovën, e rriti ndjenjën kombëtare në Plav, në Guci, në Rozhaj. Ajo shkolla po ishte mbyllur, ishte jo funksionale. Ai ka tet fishuar votat atje për shkak se shqiptarët, kripto shqiptarët, cilët janë muslimanizuar apo që kanë ikur në kohën që shqiptarët kanë bërë 2, 3, 5, 7 parti, janë shumë fishuar, nuk e di, ndoshta krijohet një parti tjetër, ndjenja vetdijes kombëtare është forcuar në këtë periudhë që ju i mohoni arritjet e një bashkëqytetari tuaj, thjesht dhe vetëm humane është, e kupton? Por ama nuk mos pretendoni që është kombëtare sjellja juaj. Është e frymzuar nga qasi individual. Atëherë besoj ke ke diçka për të në fund, po. Është shumë mirë sepse me paraqitjen e zotit Nazar do të vazhdoj qutia në Maltezi, në Shqipëri politike, sepse demandat e tija janë demandat të cilat mund të shkruaj shumë fjali dhe shumë faqe për to. Por qytetarët e Malit Zi dhe Tulqinit i dinë që ato që ju i cekni gjysa nuk janë të vërteta. Përdorimi flamurit, rritën djenës komtare, ne si subjekte politike dhe me një shembull nga viti 99, unë përgjigjem për punën time, jo për punën e tjetërve. Unë jam i paguar, apo ka na besimi popullit, kurse ju, zotin Azarko, jeni paguar nga të jeni këshiltar. Dhe si këshiltar duhet të jeni propagandist. Dhe propagandist vetëm dëshmon që ti e parti vlasë, ti drejton parti politike. Që kemi ne obsesion, se dorë në bashkëpunimit, zoti ta bazë. Keq më vjen, e ke vetëm këtë defekt, s'ke asnjë gjë tjetër. Unë në Ulqin, ne jemi së bashku në pushtet, mos na prishin raporte me skemat juaja. Mos na prishin raporte se kemi rëndësi të
të bashkëpunojmë njëri me tjetrin. Inshallah, inshallah. Unë nuk kam mohuar arritjet e zotrit Abazovic, por kam cekur disa dëshmi si mënyrë propagandistike. Unë kam lutur të bashkëpunosh me Abazovicin tani, pse thua që unë kam çepëndar. Dhe unë kam punuar shumë që në vend të Frontit Demokratik të hyjë zotri Abazovic në qeverinë e Spahiç. Shumë mirë ke bërë. Zotri Abazovic. Shumë mirë ke bërë. Ka punuar shumë këto javët e fundit dhe ashtu që mos mohoni dhe mos akuzoni se jeni të, do të thoja, jeni të keq informuar.